A, viti ri, kaj vit ri, kaj bajram, kur borxhet m'u lanë, që? Që shqiptarim, kuletën n'xhep me pas ja përdoret, ka qef këty mi shkrue, nuk t'i ja pare, veç qyre mirë. A Genci, Genci për vit ri, që me hangër? Veç me hangër shpëzore, me hangër tavolinën. A ata fmive vetë ju blejnë. A Raza? Raza veç, le strehat, le të flenë në 10 ora. A? Që këty i pari, Aslami, ja për Beqiri. Që ki farë shumi, kush e kjo, nalë ta tras telefon që me dorë, për në pa e marrë telefon nuk mund është normal. Sa ka numri kë? Shumi. Që veç ti dhe të mi po atje. Zingër mua këtë ty, edhe me thonë Allah. Ha, dhe ka për mo! Ha, pa qa shtrisë është mo, ha? Alo! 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 Alo, dhe thash i parë? A je shumi ti? Pa, shumi. Ja me që ti shumi, çfarë shumi ti? A je shumi ti? Fal. Ja një teze jam, ja jam. Nga ti tezja e shumit, kur të vjen thuj ka thirr një shok i shumit. Që, dhe me tezet mija, po, që s'ki shumi jam. Ti shumi, a jo me çfarë shumi, mos bënaj ga, ani ti shumi, jo me çfarë shumi ti alla ile. U, pa shako kom gjallë, pa shumi mere jam. Shumi që e ka shokis me biberin? Po. Taksistin. Po, qaj vet. Jo me çfarë, jo me ti shumi, çfarë shumi ti alla ile. Që s'ki shumi jam unë, ma së më qa shtris, a që s'ki. Po ti zonin më në rrisa dush, po jo me çfarë shumi ti shumi s'ka shans me ka shumi. Oj, që s'ki, ti çka ki me, shumi jam unë. Shumi me kapuç. Po. Jo, me kapuçin e kuq. Po, dhe? Shumi. Po. Jo me çfarë, jo me s'po besoj. Jo me s'po besoj. Po që mere, që kë kam kapuçin, që ti, më që s'ki, fa çka ki? A po thu që shumi, ja? Po. Shumi. Po, dhe mo, po, që s'ki? E, shumë pro, unë jam Asllani. 150 euro bërë që apo të kujtohet që mi pati marrë. Që atë bërë, kur po ma kthen? Aslan Shumi nuk është këtu u dal në qytet e si të kthehet unë i kallzoj. Shë telefonin. Shë më thënë. Shë.